Bashkësia lokale Fshati Çajl ka shpërndar 10 pako me produkte ushqimore për paq familje nevojtare. Ky aksion humanitar zhvillohet për çdo muaj nga kjo bashkësi me ndihmën e shoqatës humanitare Dava nga Gostivari. Sinani Lezi, kryetari i bashkisë lokale të Fshatit Çajl, bëri të ditur se në këto aksione u është bashkëngjitur edhe komuna e Gostivarit. Unë i falemenderojm shoqatës Dava që kina bashkëpunim për gjithë ndihmat që jotë nevojshët rajonin e Gostivarit, ata që jonë për ndihmë sociale, gjithmonë si cëllën mujë, u qim ka një paqet. I falemenderojm edhe komunës Gostivarit, bashkëpunim me shoqatën Dava, gjithmonë s'ka morët vamushim sofrat, po kilon shprazët, si gjithë ne. Ndërkohë, për 4 familje nevojtare nga fshati Çajl ishin siguruar 1.000 euro, parati kishte dërguar një mërgjimtar nga Çajl e Vjetër, i cili kishte dashur të mbetet anonim. I falemenderojmë një donatorit që i punon Gjermani, Oshpi Çajl e Vjetër ka dhuruar 1.000 euro për 4 familje që vuapim të holla. Di familje vuapim ka 300 euro, a di familje ka 200 euro dhe ata jonë nevojtar Çajle. Nga ana tjetër, Fondacioni Humanitar i Mërgjimtarëve të Fshatit Çajl nga Zvicra ka sjellur në vendlinjë dhe 3 aparate ventilimi me oksigjen. Për Fondacionit të Zvicrës i falemenderohem e native që gjithmonë kanë qenë afër qytetarëve që janë nevojshët edhe për barna, edhe për çdo sen. Tash kina Fondacioni Zvicrës ka dhënë ka gjetë një barnatore që këta që jonë të nevueshët, që s'kanë mundësej të i blenë, shkuen i marin a gje, që i kontribuojnë fondacioni i Zvicrës i Çajlit. Këto aparate vinë një kohë mjaft të rëndësishme, pasi të njëjtat mund të shfrytëzohen nga pacientë të prekur nga COVID-19, ato mund të përdoren edhe nga pacientë të cilët vuajnë nga sëmundje të tjera.